Jo rastisht e fillova këtë deklarat time duke e pirë supën. Se supa do t'ishte një moment shumë i rëndësishëm për mua, kur me njëherë në vitin 1999, në fillim të prillit, do t'arrija që së bashku me familjen time, por edhe me kolegët, të mblidheshim në Shkup, edhe vetëm pas një supe të fillonim punën me njëherë për të rivendosur programin e radio-televizionit 21. Me brohoritje euforike në emër të Jugosllavisë në fillim të viteve të 90, Serbia zhvesh Kosovën nga statusi autonom dhe nga jeta institucionale. Në vazhdën e rënimit institucional, të parat që u mbyllën ishin mediat në gjuhën shqipe. I pari në shënjesër ishte radio-televizioni i Prishtinës. Policia ndërpreu dhunshëm programin, ndërsa më vonë u mbyll edhe gazeta e përditshme Rilindja. Kështu vitet e 90-ta, Kosova dhe shqiptarët shumicë të Kosovës i pushtoi terri informativ. Me kohë botoheshin disa gazeta, ndërsa mediat elektronike në Shqip u shukatën. Serbia i konsideronte me të drejtë të rrezikshme për aspiratat që kishte ndaj Kosovës. Në kuadër të rezistencës së atëhershme të shqiptarëve kundër pushtetit të dhunshëm të Serbisë, ishin edhe përpjekjet e gazetarëve për të grisur terrin shumë vjeçar informativ. Prej tyre një grup profesionistësh dhe entuziastësh në një banesë prej 38 metra shkatror i vun vetës një qëllim të rrezikshëm për atë kohë. Atë botë duke punuar në media projekt, një projekt i cili ishte punë me vajzat të reja ku punonim në mjeshtrit e komunikimit, mjeshtrit e gazetarisë, fotografisë, edhe zgjidhjes së konflikteve. Isha duke dëgjuar radio Zërin e Amerikës, kur dëgjova informacionin se atë botë Madeleine Albright, përkatësisht Departamenti i Shtetit Amerikan, USAID, bashkë me USAID-in, kishin akorduar $5 milion për mediat e pavarura në Jugosllavi. Michael McClellan, shefi zyrës amerikane atëherë, ishte në zyrën tjetër, ku po punonte me vajzat për mjeshtrit e fotografisë. Unë në atë moment u futa në zyrë, edhe i thash, Michael, po më duhesh një moment. Ai erdhi, edhe i thash, i spjegova për informacionin që dëgjova, edhe i thash, Michael, unë i dua 2 milion në Kosovë. Të atyre mjeteve të cilat Shtetet e Bashkuarat Amerikës ndajnë për mediat e pavarura në ish Jugoslavia të botë. Edhe Michael tha, po, për çfarë të duen, thash? Më duen për të realizuar ëndrrën të cilën e kemi të kahmoqshme për të establishuar media të pavarur në Kosovë, media elektronike. First meeting with Dita was actually in Sweden in the mid-1990s. We were at a conference that I had helped organize to support civil society in Kosovo during the Milosevic years. And she had this idea for a radio. She'd had a journalist project, a women's journalist training project, and she had this idea for an internet radio. The internet was brand new at that time. So hearing this, meeting Dita, spending a few days talking about all of these great ideas, I had no doubt after spending 2 days listening to Dita and some of her colleagues that they were for real, this would happen, and that we should support it. We should all get behind it. This was a very strong group of people, and forceful, and it was they were going to go somewhere. And it wasn't until the spring of 1998 that we began to have a vision for what Dita called the media project.
And that, I mean, when Dita has an idea, you know you have to brace yourself, and you also know you need to listen. And sure enough, it was a vivid idea that once it was supported, took off. Pas disa muajsh, unë dërgova projektin në Beograd, në zyrën e USAID-s, që ishte hapur atë botë, ku takova për herë të parë Ray Jenningsin, i cili punonte në zyrën për projekte. Si sot më kujtohet kur Ray më tha, ti këtë televizion, këtë radio-televizion do ta bësh në New York apo në Tokyo? Jo, i thash, do ta bëj në Prishtinë, për shkak se ne dim se si duhet ta bëjmë. We were lucky to find one another. I was gratified to see what Dita had already been accomplishing with young women. And the media project idea I mentioned earlier was fantastic because here was, at that time, a group of people, very visionary, very strong-willed and determined, who wanted to create a way to get the voice of people in Kosovo out. Unë për vete isha gazetari mediave elektronike dhe në dashuri e kisha radion e televizionin. Prandaj nuk më mjafton të shkrimi dhe redaktimin e gazete në Eritrea që e botonin. Komunikimi përmes fjales, zërit dhe gjuhës e trupit është shumë më kompleks, është më i vështirë, por shumë efikas. Prandaj dhe përpjekja dhe insistimi i vazhdueshëm që të themelonim një medium elektronik. Nuk kaloi një kohë gjatë dhe Ray me ekipin e vet u duk në Prishtinë. Erdhen për të biseduar se si do të mund të fillonim fillimisht të themelojmë një radio e pastaj më vonë kur të krijoheshin kushtet të bëhej edhe televizion. Në momentin kur filloi biseda jon, Ray do të më thoshte se në përfundim të shekullit 20 edhe në fillim të shekullit 21 ka ndryshuar teknologjia dhe se radiot sot mund të bëhen pak më ndryshe se sa radiot klasike të cilat kanë një teknologji shumë më të madhe atë kohë. Dita më shikoj mua, e shikoj Lulin, edhe nuk tha asgjë, veç i tha Amerikanëve follow me, ecni pas meje. Në atë dhomë do t'ishte Driton Hapqiu, i cili kishte sajuar faqen e internetit, kishte bërë radio ngati. Më kujtohet bile në faqe të internetit, faqen të cilën e kishte përgatitur Dritoni Hapqiu, ishte fotografia e Gelbardit, i cili atë ditë qëndronte në Prishtinë. Drejtën me thonë ishte vështirë, ishte hera e parë, ishte jo vetëm për mu, po për gjithë ata që janë marrë në atë kohë me atë punë. Ishte një format komplet i ri i plasimit të lajmeve dhe ishte një sfidë që deri atër nuk e kishte arrit askush në këto treva, po edhe jashtë Kosovës. Radio Nistenishi në atë kohë, do me thonë internet, ishte radioja e parë shqiptare me material dhe program në gjuhën shqipe. Ishin Florini, Eugeni, Gazmen Dabrashi dhe Hysen Meka, inxhinierët. Do të thoya, nëse ke fjalën për kësaj lloj radiosh, ne veç që kemi bërë. Are you talking about this? Apo flisni për këtë gjë? Ne tashmë e kemi kry këte. Na e kemi këte. Po flasim për një radio më të madhe, në cilën faktikisht do të mund të punësojmë shumë njerëz, të cilët do të punojnë edhe do të sjellin zërin e këtij vendi përsëri prapa. Për shkak se nuk kishte media elektronike të pavarura në Kosovë. Dita ju drejtua shumë thjesht.
Nëse na ndihmoni, do të ecim më shpejt. Nëse jo, ne do të ecim. Ne do të ecim pak më ngadalë, por gjithsesi do të ecim. Ishte 10 maj i vitit 1998, isha në banesën time, në Ballkan, kur poshtë e shoh Ditën, Genin, Florinin, Gjerin delshin për një banese. Zbrita poshtë, më thanë se nesër do të fillojnë punën me Radio 21. E këshin marrë atë banesë me qira, më ofruan bashkëpunim. E lam takohemi nesër, pra me 11 maj, në orën 12. Hynëm në atë banesë, ishin vetëm 2 kompjutera të vegjel, unë edhe Florini fillum, i përgatitem lajmet e para, i lexuam, shkuan lajmet e para netër, do më thonë me 11 maj, dhe kështu praktikisht punën filloi Radio 21. Radio 21. Radio e parë shqiptare në internet. Radio 21. And sure enough, Radio 21 began broadcasting on the internet with some support that we provided, but mainly it was the determination of the professionals in Pristina that helped start Radio 20. It was Dita and Jerry and all the journalists there who worked. I don't think they ever slept, to be honest. And with very little support, we were able to accomplish getting a terrestrial broadcast out of Radio Tirana and the BBC, and then over the internet to all over the world. If I remember right, there were people in Australia that were listening to the signal over the internet. I mean, there were people from Kosovo all over the world that thought this was great. And that was the real beginning of getting the voice from this media outlet. Radio 21. Radio 21, an independent public service broadcaster by Kosovars for Kosovars. Ditari, lajmet, kronika. Në kuadër të ëndrave, këmbgulësisë për rithemelimin e plot të mediave elektronike, krahas transmetimit të programit në internet, nuk pushuan përpjekjet për vënien e themeleve të televizionit 21. Filloi edhe produksioni televiziv me dokumentar në autorësi të Florin Kelmendit dhe Eugen Saraçinit. Disa prej tyre u transmetuan edhe në CNN World Report. Da se vratite na vaše polazne pozicije. Ka qenë punë mjaft e vështirë, nga se rrethanat kanë qenë të tilla që pothuajse në çdo hap pengoheshim apo vështroheshim nga policia serbe. Këta dokumentarë të shumt më pastaj janë transmetuar në shumë TV stacione europiane dhe botërore. Temat e trajtuara ishin nga përditshmëria kosovare, nga jeta e njerëzve të zakonshëm, nga ëndrat e tyre për jetë më të mirë. Në atë kohë, më shpesh qëllimisht, se sa rastësisht, nga mediat të ndryshme të Serbisë, por edhe të tjera, jashtë, Kosova prezentohej në botë kryesisht përmes turmave dhe trazirave. Po që se veçonin ndonjëherë diçka nga ajo turmë kosovare, edhe aty kishte përpjekje për ta prezantuar Kosovën si vend primitiv, me xhami, shami, me shprehje, fytyrash, jo të përvuajtura, por të mjera ose të vrashta. Kështu që ne vendosim që në ata filmat të shkurtër dokumentar, nga turma të veçonin një përmbajtje tjetër, më reale, individ dhe fate që krijonin një imazh tjetër për Kosovën, për luftën ekzistenciale të njeriut të këtushëm, për punën e tij, por edhe për aftësitë e tij dhe për ëndrat e tij të cilat ishin të vetmet dhe të fundit që nuk mund të ndaleshin as të vriteshin. I've been in this line of work for 20 years, and first in the Balkans, and then throughout the Middle East, and in Asia, and in Africa. And I've worked with media in most all of these places, and very rarely have I met a group that has accomplished the kind of goals and has grown to become such a symbolic and actual institution like Radio TV 21 now. There are a lot of people who have those kinds of ideas in the places where I've worked, but rarely is there such success in accomplishing those kinds of ambitions. Prej lisin e lis arrita disi në Reçak. Veta i ngujuar në Reçak për shkak të luftimeve të ashpra që zhvilloheshin dhe granatimeve që bëheshin nga një rën nga ushtria shqiptare e Kosovës dhe nga ana tjetër nga forcat serbe. Me një telefon celular kontaktova drejtoreshën e Radio Televizionit 21, zonin Navrdita
Saracini Kelmendi, e cila me gjithë forcën arriti që me kontaktet e vazhdueshme që pati me ndërkombëtarët në Kosovë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rreth orës 17 të më nxjerrë nga Reçaku, ku intervenuan përfaqësuesit amerikan në atë kohë të OSBE-s, dhe me 3 automjete të blinduara më nxorën nga fronti i luftës në Reçak. Gjatë qëndrimit tim në Reçak, me gjithë bombardimet dhe luftimet e shumta që ishin në lidhje me Reçakun, unë isha drejt në kontakt me radion tonë për zhvillimet atje, edhe në kontakt me studion e radios 21 që transmetoj në internet. Radio 21 punoj në një kohë e cila ishte kohë e luftës, ishte kohë e një presionit madh psikologjik edhe ndaj gazetarëve të cilët i përpilonin ato lajme, po edhe ndaj pjesës teknike e cila kishte për detyrë që ato lajme me kohë të postonte në web faqen tonë, e cila nuk ishte krijuar në Kosovë, as në region, po thjesht ne kishim krijuar një web faqe për shkak të sigurisë në Amerikë. Konferenca e Rambujes është një nga ngjarjet më të rëndësishme të historisë së Kosovës. Ndaj në kohën kur mbaj ekzistonte Radio 21 dhe duhej përcjellur çdo gjë që ndodh atje, për t'ju përcjell dëgjuesve tanë informacione për bisedimet e atjeshme dhe për gjithë atë që ndodhte atje e kishte të bënte me kosovarët. Unë raportoja disa herë në ditë, ndërkaq ngjarja, them ashtu, më membres ka qenë deklarata e Madeleine Albright për qëndrimin as pak kooperues të delegacionit sërb dhe mundësinë e përfundimit të konferencës me dokumentin që palja kosovare e pranon të nënshkruaj, por jo edhe, si thash, nga palja sërbe. Marsi 99-ës do të shënonte ndërprerjen e programit radios 21 në internet. Shtypja serbe mbi Kosovën vazhdonte. Luftimet e vrasjet shtoheshin. Serbia refuzoi dokumentin e Rambujes, ndërsa Bashkia Ndërkombëtare mori vendimin e fundit. Alianca Veriatlantike e drejtuar nga SBA-t filluan bombardimet në Serbi e në Kosovë. Në rrethana paniku, pushteti hakmarrës serb nuk kurseu as Kosovën, as kosovarët, as Radion 21. Forcat serbe demoluan lokalet e Radios 21, ndërsa stafi i tij u deportua në Maqedoni. Pas dëbimit nga Kosova, ka qenë një kapitull jashtëzakonisht i vështirë, i mundimshëm, por ne atëherë duhet të mobilizohemi dhe reaguam shumë shpejt. Unë së bashku me djalin tim Ledrin dhe me prindërit e mi isha e strehuar në Strug. Një ditë më thiri Ray Jennings, me të cilin isha dëgjuar, tashmë isha dëgjuar sa herë në telefon dhe më tha, Dita is alive, she is in Skopje. Dita është gjallë, është në Shkup. Unë me njëherë mora telefonin e thira ditën, ende ishte në tavolin, po e pinte supën e saj të parë pas sa ditë shpa ushqim. Dhe pas gëzimit dhe lotëve që u dëgjuam, që e dëgjuam njëra tjetrën, që praktikisht e kuptuam për njëra tjetrën se ishim gjallë, ajo kaloi drejtë në temë. Nisu tha me njëherë për në Shkup se do t'ja fillojmë punës këtu. Fillojmë me Radion 21 nga Shkupi. First met Aphrodita Kemendi during the spring of 1999, smack in the middle of the NATO bombing campaign in Serbia and Kosovo. She came to Washington to meet with Hillary Clinton and high-level American government officials due to her leadership in Kosovo during the refugee crisis. She was being recognized as one of Kosovo's leading democracy advocates due to her work in promoting professional journalism standards. At the time, RTV21 was a small radio production facility operating from Pristina, producing short news pieces for the BBC and other international radios. Dita's background was in women's rights as well as journalism, so the combination of this expertise was attractive to many people. Combine this with the force of Dita's personality, which was like a hurricane, tornado, and earthquake combined, and one could not but be impressed by her. Although operating primarily a production facility and training venue, Dita had great plans for RTV21. Dita's vision of building a high-quality media house that produced professional news and information, as well as providing attractive entertainment,
set her apart from many other prospective grantees with whom I met during those days. I was quite optimistic that RTV21, headed by Dita, would make it. Her vision and personality are the driving force behind the station. Obviously, she is surrounded by great journalists and managers. Me që unë në një kohë caktuar gjendesha në Shkup, para gjithë kolegëve të tjerë, kisha filluar përgatitjet për të gjetur hapësirën dhe më pastaj me një organizim shumë të shpejt arritëm ta funksionalizojmë Radion 21, të rifillojmë transmetimet atje. Nuk jam tash i sigurt se nga erdhi ndihma e para, ishte Agjencioni për ndihma e Qeverisë Britanike, nëse s'gaboj, që na mundsoi blerjen e pajisjeve të para, që kishin mundësi të transmetonin sinjalin, domethënë tutje, dhe në momentin e parë që ne u organizuam, Radio 21 në internet rifilloi me punë. Në fillim vetëm unë, Dita, Geraldina, Eugeni, pastaj ftuam edhe kolegë të tjerë që ishin të deportuar në Maqedoni, Begjetin, Kurteshin, Ilirianën, ishte edhe inxhinierja Ariana, drejton Hapqiu, Fatos Gacaferi, ndërkohë u lumtonim ku ishte nëpër Maqedoni dhe i angazhonim si korespondent, si Sakiben e Gjetën, Bahtirin, Agimin, Hivziun. Kishim edhe një telefon satelitor dhe kontaktonim me përfaqësues të ushtrisë qeverimtare të Kosovës brenda në Kosovë. Kishim edhe korespondentin në Shqipëri, kështu që përfshinim si në faqen e internetit, ashtu dhe në programin e drejt për drejt, informacione për rrjedhat e luftimeve në terren, për populatën e zhvendosur brenda e jashtë Kosovës, si dhe për rrjedhat politike lidhur me Kosovën. Në këtë kontekst angazhuam mbi 30 kolegë të cilët gjendeshin në Maqedoni dhe Shqipëri. Kështu dham një kontribut të rëndësishëm për të informuar gjithë shqiptarët për ngjarjet në Kosovë dhe në vendet ku ishin strehuar shqiptarët e dëbuar. Radio 21 ishte i vetmi radiostacion kosovar që funksiononte nga egzili. Valët e Radios 21 mbulonin tërë teritorin e Europës dhe të Azisë, ndërkaq që përmes internetit natyrisht mbulonim edhe mbar rruzullin toksor. Ndërkohë i deportuar në Shkup me familje ishte edhe kompozitori e pedagogu Rafet Rudi. E angazhuam Rafetin të fillonte të siguronte material muzikor për program. Mlodhi gjithë ka pati mundësi muzik të zhanreve të ndryshme, kështu që Rafeti mbetet njeriu që i vuri muzikor të Radio Televizionit 21. Ne nuk dispononim, naturisht CD, plaka e kështu me radhë, shfrytzuam në atë kohë diçka prej fondit që kishte një radiostacion në Tetov, por ajo ishte naturisht jo aqe madhe, si do qoftë u bën një fond i caktuar dhe është interesant në këtë kohë ai fond që ishte i kasetave, i incizimeve, u digitalizu. Dhe mendoj se ka qenë, do thot, periudha e pare digitalizimit të muzikës të ne. Falë një ekspertit të kompjuterit Driton Hapqiu që punon të në atë kohë, dhe ishte ajo shumë ma, do thot, efektive manipulimi dhe puna me muzikë. Nga stafi i Radios 21, unë dhe Zeneli luftën e kem kalu në Prishtinë. Pjesa tjetër e stafit ka kalu në Shkup. Gjatë tërë luftës ne nuk kishim kontakt, nuk dishim, nuk kishim informacione si shka janë të bo. Me hyrjen e natës, të nesërmen në Prishtinë vjen Dita edhe Eugeni. Vinte unë në banes, më tregojnë se atje kishim fillu me 2 orë program, edhe më thojnë përgatitu se nesër do të shkojmë në Shkup. Dita më thot se Florini o lodh, duhesh me indimu. Flejmë atë natë, nesrit ne nisëm për Shkup, unë edhe Zineli, Dita, Geni, mbrim në Shkup, nuk ishim pa 3 muj dit, kalojnë një orë atmosferë, për qafje, qarje, ku ta diun, edhe fillum punën. Shkurën time në Shkup për t'ju bashkangjitur ekipit Radios 21, mbaj në mend e kam fokusuar në kujtes për gjithmonë për 2 çështje. Njëra është humane dhe tjetra ka të bëjë me profesionin, domethënë. E para pas 78 ditësh
që kisha qëndruar në Prishtinë gjatë bombardimeve të NATO-s. Për herë të parë po i takoja kolegjut dhe miqtë e mi, por edhe disa të rinj të cilët më vonë Dita i kishte angazhuar si gazetar dhe personal teknik. Pas hyrjes së trupave të NATO-s në Kosovë, familja ime u kthye në Prishtinë. Ndërkaq unë vazhdova të qëndroj në Shkup, nga se programi Radios 21 vazhdonte të transmetohej nga Shkupi. Ishte kjo një periudhë në të cilën gjithë ne që punonim në Radio 21 u transferuam në një banesë dhe të gjithë jetonim në një kulm. Kështu që për një muaj mund të them se ne të gjithë jetuam si një familje e madhe të gjithë së bashku. Kjo kohë në fakt edhe ndikoi që midis të gjithë neve të realizohet një lidhje veçantë 8 miqësore. Në banesën që kishim me qira, banonim gati të gjithë, ushqeheshim të gjithë bashkë. Shkonim në punë bashkë, punonim bashkë, kur kishim do një parat, dilnim të pinim do një birë natën vonë bashkë, dhe ktheheshim të flinim të gjithë në një banesë bashkë, për të vazhduar ditën tjetër njësoj bashkë. Florini, pos që punonte në edicionit informative të Radios 21, bënte gati skemën programore për radio, praktikisht skemën programore për 24 orë në program, bënte gati skemën programore edhe të televizionit, pavarësisht se atëherë kjo gjë dukej ëndër, bile na u dukte ëndër e largët se ne ishim ende në Shkup. Ndërsa unë, po ashtu, pos angazhimit në edicionet informative, merresha me skemën e trajnimeve për gazetarët e rinj, se e dinim që kur të kthehemi në Prishtinë do të kemi nevojë për gazetar, për shumë gazetar, dhe së bashku me Ditën merreshim edhe me përpilimin e projekteve në mënyrë që të siguronim fonde jo vetëm për Radio 21 në Shkup, por edhe për Radio 21 në Prishtinë. Cooperation between RTV21 and USAID, where I was senior media advisor of the Europe and Eurasia Bureau and in charge of this project, couldn't have been better. Dita and I had a very honest and straightforward relationship. Evidence of this is hanging from the wall in Dita's office. I gave her that hammer after meeting her in 1999 as a symbol for her to return to Kosovo and build a first-rate radio and TV station and reported the news professionally and objectively. Dita has never wavered from this goal of hers. Even in the face of tremendous pressure, RTV21 has maintained a steady course of producing objective, professional journalism. While supporting RTV21, USAID and others also supported KTV, Betan Saroy's TV station. Although Dita could easily have maligned KTV, she never did so. She had great respect for KTV, but also believed she could build and manage a station that competed with the best. The very fact she only had respect for RTK or KTV proved to me that she was a professional. So even then, when maybe more normal journalists and individuals would be willing to sit back and take a break, there was no break for the people at 21, and that's impressive. They wanted to continue to work. They saw an opportunity in Macedonia when they were there. They did productions, and as soon as, I mean, this was June 99, as soon as people came back to Pristina and Kosovo, by the next month, we had the transmitter and the antenna and the station set up and going. So that was some thanks to outside help, but 90% had everything to do with the design, the determination of Dita and her crew coming back and saying, now is the time to run, and she did. Ashtu si që mobilizuam në Maqedoni, e njëjta na priste pas luftës, mobilizimin në Prishtinë, por rrethanat ishin krejtësisht ndryshe. Në ndërtesën e rilindjes, apo të ashtu quajtur panorama, ish kolegët sërbë të cilët as që donin të dëgjonin për të na dhënë hapësirën për të filluar transmetimet e programit të Radios 21 nga Prishtina. Ata ende nuk dinin se çfarë po ndodh vërtet në Kosovë. Me ndihmën e KFOR-it britanik, shumë shpejt u bindën se duhet të ishin kooperativ, përkatësisht në asnjë mënyrë të mos pengojnë. Afërdita dhe unë dhe një oficer britanes vizituam më pastaj edhe post telefonin e Kosovës, ku siguruam edhe linja telefonike. Nga ana tjetër duhej kohë
për vendosjen e instalimeve. Pastaj vendosjen e antenës transmetuese, që ka qenë eveniment për qytetarët e Prishtinës. Kjo ndodhi me ndihmën e helikopterëve të KFOR-it britanes, të cilët u angazhuan për transportimin dhe vendosjen e antenës, e cila do të emitonte më pastaj valët e radios 21. Well, that was one of the big moments. It was very symbolic to have that antenna come down on the building, have the transmitter turned on, and there it was. Radio 21 was still going out over the internet, but now it was going out over the radio. People could listen to it on the radio in Kosovo. Nga ana tjetër në Shkup, kolegët të tjerë përgatiteshin për transportimin e teknikës në Prishtinë. Po të mund të bësh edhe 100 herë prej fillimi gazetar. Po të mund të themelonim edhe 100 radio-televizione, po të bënim edhe 100 punë të suksesshme. Një ditë që do të veqoja nuk do të mund të përsërisja kur. Ishte dita më lodhshme, por më lumtur dhe më suksesshme në jetën time. Dita e fundit e punës në Shkup. Më duket ishte mërkur, data 13 korrik, të nesër me ktheheshim në Prishtinë, e ne përfunduam në orën 22:30 minuta programin e rregullt, me gëzimin prej fëmije që të nesërmen ktheheshim në Prishtinë. Me këtë atmosferë demontuam dhe paketuam shpejt gjithë teknikën që kishim. Ka ora 2 apo 3 pas mesnate, shkuam të flinim pak, po nga gëzimi unë për vete një zgjum nuk e kam bërë dhe në orën 8 ngarkuam me pajisje një kamion të tërë të KFOR-it anglez dhe u nisem për Kosovë. Para pallatit e mediave këtu në Prishtinë arritëm diku rreth orës 15 dhe pa ashensor, kështu në duar, bartem gjithë ato pajisje deri në katin e 16, instaluam me njëherë dhe saktësisht në orën 18 startuam programin 24 orësh në radio. Ishim radio e parë dhe e vetme pas luftën e Kosovë. Radio 21. 98.8 dhe 104.7 MHz stereo. Radio 21 ishte radio stacioni i parë në Kosovë që emitoi program 24 orësh me skemë të plot programore. Për mua është një ëndër e realizuar dhe kujt tjetër pos do thosha afërditës, sepse kështu më shumë ajo ndronte, e unë atëherë sikur nuk i besoja. Sot i besoj dhe e di tamam se dikur kolegja ime, tash drejtoresha ime, bën edhe të pamundurën. Nuk ishim të vetëdijshëm se po bënim hap vërtet historik. Kishte nga ne që filluan të qanin? Me fillimin e transmetimit të radios 21, si ish gazetar të radio-televizionit e Prishtinës që ishim, të përmalluar pas gati 10 vjet, ne dëgjoheshim me dëgjuesit tanë përmes valëve të radios, tash të radios 21. Për shkak të mallit isha shumë i shqetësuar. Hynim me radhë në studio, një nga një, përshëndetnim me mall dëgjuesit tanë dhe dilnim jashtë të përlotur, besoni si fëmijë. Në të vërtet, vetëm gota me verë që nuk e di si u gjenda aty, na dallonte nga fëmijët e vërtet. Kosovën, me njerë pas luftës, filluan ta vizitonin përfaqësues të shteteve të ndryshme. Radio 21 sërish ka bërë me këtë rast transmetime të drejt për drejta nga vizita, siç është sekretarja e shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Madeleine Albright, në Prishtinë, pastaj të kryeministit Tony Blair. Ndërmarrje shumë e madhe ishte transmetimi i drejt për drejt nga vizita e presidentit amerikan Clinton në Kosovë, përkatësisht në Ferize. Kisha fatin të isha reporter i vetëm dhe i parë i një radiostacioni kosovar që transmetonte vizitin e parë të ndonjë presidenti amerikan në Kosovë. Radio 21 e bëri këtë në një kohë dhe hapësirë shumë të vështirë, por me një sukses të jashtëzakonshëm.
Sa po u kthyem në Prishtinë, shumë shpejt unë fillova punën në teren, pra në Radio 21. Në fakt ishim shumë pak vetë dhe gjithë vraponim që të mbrinim gjithë shka që mos në ikte asnjë informacion. Unë personalisht në atë kohë kisha për obligim kryesor që të përcjellja aktivitetin e KFOR-it dhe atë të UNMIK-ut. Diçka që dëshiroj të veçoj për atë fillim të punës time pas çlirimit në Kosovë është deklarata për marrëveshjen për demilitarizimin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E mbaj mend se vendimi është marrë tepër vonë, disa minuta para orës 22, kur ne edhe transmetonim kronikën e ditës. Me qëllim që t'isha e para dhe sa më shpejt jepja informacionin, më është dashur që të përkthej aty për aty, pra drejt për mbajtjen e deklaratës, gjë që nuk ishte edhe aq e lehtë, duke pasur parasysh faktin se termet të cilat ishin përdorur në marrëveshje ishin tepër profesionale, pra ishin terme kryesisht ushtarake. Kjo ishte sfida e parë për mua si gazetare. Pas kthimit në radio vum 2 emisione sportive, shtuna sportive dhe të dielave Spektri sportiv. Pas vetëm 5 ditë program, transmituam në radio ndeshjen e futbollit, ishte e para e këtij lloji, Prishtina Tetova, që ishte një ngjarje mbytur me lot gëzimi e mallëngjimi. Prej atër, rresht 2 vjetë kemi transmituar javë për javë ndeshjet e futbollit dhe basketbollit që ishim të parët për qenë më vonë kopje për të tjerët. Me 2000 isha mysafiri UEFA-s në ndeshjen finale të Ligës së Kampionëve në Paris, Reali Valencia, që për fat të ligë nuk funksionoi telefoni mobil dhe nuk bëra transmitimin. Mirë po, knasinë e përjetova në Euro 2000 në Belgjikë dhe në Holandë për të transmetuar rreth 20 ndeshje që ishte kulmi i asaj kohe, sepse vetëm një medium shqiptar ishte prezent. Pikërisht në kohën kur zërat e fëmijëve nuk dëgjoheshin kërkund, u dëgjuan në Radio 21, madje në internet, në tërë botën. Kjo ishte ajo nisma e zhvillimit të redaksisë për fëmijë. Ndërkaq me 19 gusht të vitit 1999, përmes Radios 21 që kishte nis tashmë punën në Prishtinë, nisi edhe transmetimi i emisionit të parë të fëmijëve në historinë më të re të Kosovës. Fillimisht, shoqërimi me fëmijët nisi me rubrikën 10 minutëshe në orët e paraditës në radio, por shumë shpejt. Pas vetëm 2-3 muajve, kjo rubriku shndrua në emision të përditshëm dhe gjysmë orësh me titullin Cili bilibileza dini më i shkëndinjeza. Dhe dini se ky titull u bë madje dhe lojë për fëmijët kudo qoftë në shkolla apo në shtëpi. Radio 21. Radio e parë shqiptare në internet. Ndërkohë që Radio 21 kishte thelluar miqësinë me audiencën e vet, e cila përfshinte grup mosha të ndryshme dëgjuesish, filluan përgatitjet intensive për të filluar edhe transmetimin televiziv. Për këtë ndërmarrje të re u vendos diku në pranverë, ndërsa transmetimi televiziv duhej të fillonte në shtator. Stafi drejtues tu boj profesionist segmenteve të ndryshme televizive, gazetar, xhirues, montazhier, realizator e regjisor, të cilët kishin kohë të përgatiteshin vetëm 3 muaj. Kthimi në Prishtinë do të shënonte një etapë të re për zhvillimin e Radios 21 dhe përgatitjen e fuqishme për të startuar televizionin. Mund të them se nuk ishte e lehtë. Nuk ishte e lehtë për shkak se duhej kompletuar ekipi, i cili nuk ishte shumë i madh atë botë. Duhej përgatitur nga zeroja kuadrat, të cilat besoj se Radio Televizioni 21 arriti të ngrisë dhe të rrisë. Ishim në katjen e 15 të ndërtesës së ish rilindjes dhe fjalët e para që i dëgjova nga afërdita ishin: Televizioni 21 fillon transmetimin me 22 shtator. Ishte fundi i korrikut 2000. Ishin vetëm disa që kishin punuar në televizionin e Prishtinës. Në këtë kuptim, për disa ditë me radhë na ndihmuan për të trajnuar djem e vajzat e reja, kolegët tanë të dikurshëm të televizionit e Prishtinës, të gjithë me përvojë si miku im, xhiruesi i mirënjohur tash Indjeri Fatos Kastrati, pastaj miku regjisori Selami Taraku. Ndërkohë nga Suedia erdhi të punonte me ne dhe Hamdi Abazi, të gjithë kuadra të dëshmuara të shkolluara në Akademitë e Filmit në Beograd e Zagreb. Për fillim sa më të mbarë të transmetimit të televizionit 21,
duhet të përmendet edhe angazhimi i pakursyer i skenografit e mirë njohur, fatkeqësisht edhe ai tash i ndjer Hasim Lokaj, si dhe mjeshtri vjetër i ndriçimit në Kishehu. Pastaj për një kohë punoi e na ndihmoi edhe kameramani Adnan Rezniqi për të filluar me ne e për të vazhduar edhe më tutje edhe Jusuf Risvanolli. I montum disa kamera, monitora, sënë, edhe unë si realizator astriti montajer, edhe nisëm improvizimin e editorit, se për një muj filloj ke programi në transmitim. Edhe kështu ushtreshim çdo mramje, ka 2 orë, 3 orë, i gjirojshim. Ato ditë kontribut të madh dhanë edhe djelmoshat me grafik Ylli, ndërsa në montazh Astriti Drizi, i cili vazhdon të jetë një nga shtyllat e 21-shit, ndërsa se shpejti në u patëm bashkuar edhe 2 kuadrat e çmuara që studiuan në Akademitë e Beogradit më herët, përkatësisht Zagrebit, Akif Dërguti dhe Agron Vula, Agroni i cili bashkë me Hamdiun e pastaj edhe me Astritin i vunë baza të shkëlqyeshme dhe vazhdojnë të jenë bartës kryesor të produksionit të televizionit 21. Kështu që ishte fat i 21-shit që mblodhem në një vend, kuadrët e forta, profesionistë të vërtetë të dëshmuar, të cilët nëpërmjet profesionalizmit të vetë në radio-televizionin 21, unë kujtoj se vazhdojnë të imponojnë e të përcaktojnë standarde të larta të produksionit televiziv, jo vetëm në Kosovë. Gati në përfundim të studios për televizion, ne u detyruam të shpërngulemi prej katit 15 në lokalet ku jemi tani. Kishim vetëm 1 muaj e gjysmë për ndërtimin e studios së re televizive. Edhe tash, shumë vjet ma vonë, pas shumë rezultateve të arritura në Nisteni, gjithmonë kthehem në mendime duke përkujtuar dhe duke ndjerë në hund atë pluhur gjatë ndërtimit të përshpejtuar. Ai pluhur i ritus me kohë do zbërthehet në sfinksin e mitologjisë greke, ma vonë do të shose në atë pluhur kishte zënë fill edhe puna jonë aq kreative. Përgatitjet për fillimin e punës televizionit 21 ishin marament, se mund të them. Për shkak se duhet të fillonim sa më shpejt të bëjmë këto përgatitje se po afroheshin zgjedhjet e vitit 2000. Në këtë drejtim, të gjithë kolegët veç filluan ushtrimet, ndërkohë që një udhëtimi imi në Amerikë, i cili nuk ishte i fundit, pa asishte as i pari, ku për shumë kohë të gjatë kishim diskutuar me USAID-in për çështjen e themelimit të televizionit, një udhëtimi imi atje përshpejtoi përgatitjet ku USAID u zëtua së bashku me Sorosin në atë botë, që të bëjnë matching funds, fondet e përbashkëta, edhe të ndihmojnë establishimin e televizionit 21. There was quite an urgent requirement imposed by the U.S. State Department that we have independent media voices available ahead of the first set of elections in 2000. And what I understand from my staff and my predecessors was that with the assistance of USAID to help reestablish the KTTN, the terrestrial broadcasting network, as well as with the assistance for equipment grants, that we entered into a partnership with RTV21, which was very, very productive, and that in fact, after there being virtually no Albanian TV services during much of the 90s, the independent media, such as RTV21,
And with the help of the management and the owners and the directors and the professional staff, very quickly rose and were able to respond to this requirement that the elections be well informed by a media that was functional, that understood the journalistic practices that they had to deploy and could be effective in educating the populace ahead of the elections in 2000, and continued to do that. And in the early 2000s, was able to continue to grow. There was investment that USAID was supporting in hardware and equipment and studios, training which was accepted willingly by the professional staff. And as I've understood it from my predecessors, it was a very systematic growth process that brought them to the brink of where they today can be called a very professional, diverse service that can hold its head up high as an independent broadcaster up to European standards. Kjo ndihmesi ishte kryesisht në pajisje teknike, edhe disa kosto operacionale, fillimisht për shkak se atë botë do të sajonim vetëm 2 orë program. Kështu edhe në shtator të vitit 2000, me 22 shtator më saktësisht, filloi punën edhe televizionin 21. Djetari I parë televiziv për zgjedhja, konceptimi, redaktura e materialeve. Na I hen që ato që ka tërmeshtir fillim, që është dërme da pjesën e parë me 2. Shqetësimet se vendosen të transmetonin drejt për drejt. Veshja, ndërkohë pritja e mysafirëve. Mbaj mend kur Hamdiu ngriti dorën me fletën e skenarit dhe shenjë. Filloi shpica, natyrisht shqetësim. Por hajrë na qoftë tash me vete dhe bashkë me Geraldine filluam dhe haruam trenën e shqetësimit që kishim. Me ju sonte Geraldina Vula dhe Florin Kelmendi. Nderuar, mirë mbrëma. Mirë mbrëma dhe mirë se ju gjetëm. Mëse 2 vjetë, qoftë nëpërmjet internetit, qoftë nëpërmjet valëve ultra të shkurtra të radios, u përpoqem dhe arritëm mjaft të jemi me ju e në shtëpitë tuaja. Prej sonte të miqësi do ta thellojmë edhe më nëpërmjet komunikimit vizual. Prandaj, edhe në këto çaste kemi arsye të festojmë në të 2 palët, ne dhe ju bashkë. Gëzuar. Fillimi shkoi shumë mirë. Florini dhe Gjeri filluan lajmet dhe informuan për fillimin e transmetimit të televizionit në Steni. Pas lajmeve filluan bisedat e para të cilat u realizuan për mrekulli. Pastaj u kërkua të transmetohet materiali I përgatitur enkas për fillimin e kompanisë në Steni. Në studio të gjithë e prisni materialin e unë në dëgjuese dëgjoja që kaseta me atë material kishte humbur. Tmerr dhe panik në control room. E luta drejtuesin e programit të vazhdonte me bisedën e radhës me mysafirin tjetër. Vazhdonte kërkimi kasetës në control room. Stres po, panik po, dhe pesha e turpit se do të dështonim dhe që ishte më e keqja. Afërdita duke mos e ditur që ne nuk mund ta gjenim kasetën, e kërkon mu atë që të transmetonte. Regjia, ju lutemi historien për historikun e Radio 21. Mua më mbëlloj djersa nga sikleti, mirë po në ekran filloi emitimi I materialit të shumë kërkuar dhe unë nuk munda t'i besoja syve të mi. Ma vonë, pas përfundimit të programit, do të kuptojmë që kaseta kishte qenë në çantën e një kolegu, I cili e kishte marrë nga kolegu tjetër me porosi që është kaset shumë e rëndësishme dhe që askujt nuk guxon t'ia japi.
transmetonim me frekvenca satelitore, për shkak se nuk kishte në vitin 2000 frekvenca toksore për Kosovën. Nga se ato 3 frekvenca të cilit i kishte Kosova para lufte, i kishte marrë Beogradi dhe po i shfrytëzonte. U desht, do thot, një luftë e madhe, qoftë diplomatike, qoftë lobiste, për të siguruar kthimin e frekvencave Kosovës. Nuk ishte e lehtë, për shkak se kishte këtu mendime se Kosova me që kishte shumë pjata satelitore mund të transmetonte, televizionet në Kosovë mund të transmetonin vetëm edhe me satelit s'kishin nevojë për frekvenca toksore. Lufta ime e madhe ka qenë për t'i bindur, do thot, të gjitha ata të cilët ishin të angazhuar në këtë drejtim se frekvencat toksore janë pasuri natyrore e Kosovës, edhe ato i përkasin Kosovës dhe duhet të shfrytëzohen nga kosovarët. Përfundimisht, një 6-7 muaj më vonë, do të arrinim që t'i kthenim frekvencat nacionale, t'ja kthenim Kosovës mbrapa. Kështu që Radio Televizioni Kosovës, Radio Televizioni 21 dhe televizioni dhe Koha Vizioni do të bëheshin me frekvenca toksore. Raportoi nga vendi i zjarrit Bashkir. Nga Çeliana, afundën bana i Bruxelles. Kushner dhe Keroj. We discussed about security and we discussed Ndërsa Hashim Thaçi shtoi. U diskutuar rreth çështjes së sigurisë, çështjes së meteorologjive. Aktivitetet e serbëve të Kosovës paraqitën ndërheqjen e tyre. Mi se nismo složili da Kosovo. Thank you all very much and let us now build the peace together. No more days hiding in cellars, no more nights freezing in mountains and forests. Duhet bëjmë përpjekje që këto incidentet mos. I'm so proud to be here in Pristina in Kosovo. Radio Televizioni 21. Pas fillimit të transmetimit 2 orësh televiziv, Televizioni 21 për një vit zgjati transmetimin në 18 orë, për ta rumbullakuar së shpejti në 24 orë program në ditë. Më 21 prill, pas 6 muajsh, 6 orë program. Më 5 gusht, 8 orë gjysmë program. Më 24 shtator, Televizioni 21, 18 orë program. Transmetim toksor dhe satelitor. Televizioni 21. Pa i mbushur 2 vjet. Prej 1 shtatorit, 24 orë program. Pa i mbushur 2 vjet, prej 1 shtatorit, Radio Televizioni 21 edhe në Amerikë. Radio Televizioni i parë shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada dhe Meksik. Radio Televizioni 21. Radio Televizioni 21. Jo rall ekziston bindja se Radio Televizioni patjetër duhet të ketë një biznes primar, prej të cilit do të financohej. Pra, dikush të gjeneroj mjete e Radio Televizioni të harxhoj. Radio Televizioni 21 ka demantuar për kuptimet e tilla dhe ka shënuar një zhvillim jashtëzakonisht të hafshëm në sajt e punës së vetë dhe të ardhurave vetanake që i ka gjeneruar. Nga ky grafikon, si shihet, donacion deri në vitin 2007 vazhdimisht zvogëlohen, ndërsa në bazë të biznes planit që kemi hartuar, të hyrat nga puna dhe afarizmi ynë rriten maksimalisht. Pra, puna ishte kapitali më i madh që posedonte kompania. Pikrisht puna shumë profesionale dhe palatshme. Kjo do të thotë se ajo, bebi amerikane, si që qunin disa radio televizioni 21, nuk ka qenë asnjëherë e rrezikuar. Përkundrazi,
me punën e pakursyër, atë kemi ushqyer shumë mirë dhe kemi rritur mbar. And I think that it's fair to say now that RTV21 is one of the more successful independent businesses in Kosovo, and independent successful businesses here are quite rare. Gradually, some of the old socially owned enterprises are being converted to private business, but it's extremely rare to have a successful, profitable business which has started from scratch and is now profitable, employs a fair number of people, trains young people, pays its taxes, has its accounts properly audited. You know, these are all milestones in a business's history, which RTV21 has now achieved. The people involved in this were going to make media their life. They were swimming in media 24 hours a day, 365 days a year. I recently ran into Craig Buck, former USAID mission director in Kosovo, and he and I reminisced about our days working together in Bosnia and Kosovo, with one of the most successful projects being independent media work in those two countries. I told Craig, and he agreed, that our investment in Kosovar media, an investment that remains minuscule compared to other development projects around the world, has been paid off several times due to the professional journalists and media managers we helped train, including Dita Kamendi and her colleagues at RTV21. Meeting Dita for the first time and first being exposed to this idea, it grew from a very small seed, and it's now, I would say, it's not just a big tree; it's more like a forest, and it's giving lots of good oxygen and environment for other things to grow. It's been a great pleasure of my life to be part of this, and even in a small way. The nice thing about Radio TV21 is that you've maintained your friendships throughout the years. It's easy when you get big to forget that. But from what I know about the way Radio TV21 does its business, it maintains its friends, and that's a good way to do business. Këtë miqësi, të cilën e përmend miku i këtij institucioni, Ray Jennings, dhe miqësi me dëgjuesit, shikuesit dhe miqtë afarist, RTV21 ka vazhduar ta kultivoj, ta forcoj e ta shtoj për vite me radhë, përmes Radios 21, 6 kanaleve televizive në Kosovë, përmes një televizioni më vete në Maqedoni, qendrës kulturore Sheshi 21 në Prishtinë dhe përmes 2 portaleve në Kosovë dhe në Maqedoni.